Çështja e kompanive offshore është një çështje globale, nuk ka lindur në Shqipëri, nuk është një çështje shqiptare, është një çështje globale, është një çështje ekonomisë globale. Me pak fjalë, ministri i drejtësisë gjerman dje ka anoncuar një nismë ligjvendëse për shtetin gjerman, sipas të cilës kushdo nga kompanitë offshore që investon në Gjermani duhet të bëjë publik emrat e aksionerëve. Një ligj të tillë jam gati ta bëj dhomë. Absolutisht po, ekspertët e ministrisë së drejtësisë po e shohin mundësinë se ku do të transpozohet kjo pjesë e legislacionit. Çdo kompani offshore e regjistruar në vendet offshore do të investojë në Shqipëri ose është në Shqipëri, sipas këtij ligji të ri eventualisht kur të jemi gati për ta bërë, do duhet të ekspozojë kush janë aksionerët. Dhe publiku duhet ta di këtë gjë. Kemi nisur punën për të verifikuar mundësinë se ku në çfarë pjesë e legislacionit do ndërhyjmë për këtë punë. Prokuroria e përgjithshme ka gjithë mbështetjen time, e ka padur, do ta ketë sa të jem unë në këtë detyrë, për të bërë hetimet të plota dhe të qarta për të sqaruar në radhë parë opinioni publik dhe në radhë dytë këdo që administron para apo elemente ekonomisë kombëtare në mënyrë jo transparente.